Kthyem sërish në studion e emisionit tonë. Unë kërkoj ndjes për një problem të vogël teknik, nuk e di sa jam dëgjuar në paralajmërimin dhe hyrjen e emisionit. Unë ju dëshiroj mirë se ardhje edhe një herë në edicionin më të ri të emisionit Pastel. Sot kemi vendosur që të flasim për gjëra të bukura, kemi vendosur që të flasim për bukurinë e natyrës dhe bukurinë e femrës në pjesën e dytë të emisionit tonë. E kur jemi tek bukuria e natyrës, ne sot kemi vendosur që të zhvillojmë një bisedë të bukur me drejtorin e parë shqiptar të ndërmarrjes publike Parqe dhe Gjelbrime, Ardian Muça, i cili kohëve të fundit është angazhuar shumë këto dy vite në postin e tij si drejtor, ka bërë gjëra shumë të bukura, të cilat ne i shohim çdo ditë gjithandej ku na rrethojnë. Përshëndetje Ardian, të falenderoj shumë që pranove të jesh pjesë e emisionit Pastel këtë pasdite dhe të ndash disa momente të bukura dhe pjesë nga angazhimet e tua sot. Përshëndetje edhe për juve, faleminderit për ftesën. E përmenda që ka dy vite që jeni në postin e drejtorit të ndërmarrjes publike Parqe dhe Gjelbrime. Këto dy vite keni punuar shumë me një intensitet shumë të shpejt, i keni realizuar shumë paqe, keni Parqe, Gjelbrime. Më thoni, si kanë qenë këto dy vite për ju, sa ju jeni të ndartë kënaqur nga puna juaj dhe sa ka qenë e vështirë sigurisht marrja një posti të ri dhe punë të reja gjithandej? Duke shikuar prezentimin tuaj, kur tha që jam drejtori i parë shqiptar, më kthye dy vite mbrapa, duke kujtuar fillimin, ditën e parë punës, që asnjëherë s'do harroj. Fatkeqësisht është e vërtetë që unë jam drejtori i parë shqiptar, edhe pse gjithë atje ajo trashëgova një drejtori e cila kishte qenë hermetikisht e mbyllur për opinionin. Mund ta paramendoni, kisha një fëmijë timin, i cili punonte atje, dhe e njifsha shumë mirë, dhe e disha prafërsisht punën e ndërmarrjes. Dhe ditën e parë kur shkoj, i tham, e janë të pish kafe, shqit parë. Thot, nuk di ku është drejtoria. Si ka pasi dhe? A tje 20 vite punon. Mund të paramendoni, punon 20 vite në atë drejtori, nuk e dinte se ku e ka zyrën drejtori. Dhe tham, si be, Adem, nuk e din ku është drejtoria, thot, ne s'kemi pasat qasjat e të drejtori. O, ne kemi qenë, thot, ta malgji, punëtor në rrugë. Dhe mund të e tregoa këtë shembol të shihni se sa ka qenë e mbyllër institucionet si për njerëzit në brenda, po mirë po edhe për opinionin. Kështë që puna e parë, fillimi ishte menaxhimi i resurseve njerëzore në brenda. Dhe se ata mendonin që ka arë ndë një njëri, sidomos shqiptar, dhe tani do e shkatron, ose nuk di qëfar mendimi kishin ata për neve. Mirë po, me shumë punë, pikë së pari, me resurset njerëzore, mbrenda, ti të regojmë se ne, edhe ne, dim të punojmë dhe të menaxhojmë një drejtori, sidomos një drejtori kalibrit ndërmarrjes publike, Parqe dhe Gjelbrime, ka pas punë shumë, sidomos vitin e parë, vetëm një fakt du të regoj, dhe bëjnë paralele me punën. Më thë, në vitin 2017, ka pas të ngritura dhe të rekonstruara hapsirat të reja të Gjelbërta, afër 60.000 metra katror. Ne në vitin 2018 arritëm që atë numër të dyfishojmë. Prej në 60.000 të bëjnë 127.000 metra katror për një vit. Vetëm ki fakt të regonë gjithë shka se sa është përnuar. Është një fakt për t'ju përgëzuar juve, fillim e si drejtor, me qenë se ju keni qenë ajo baza që keni filluar me njerë me punë dhe me shumë aktivitetet e një pas njëshme. Ju përgëzoj personalisht. Nuk ishte e lehtë. Besoni, nuk ishte e lehtë, pasi që une hyra në drejtori ku vetëm 10 vitit e fundit, drejtori ishte një drejtor, Maqedon. Dhe aji kishte instaluar gjithë njerëzit e vetë në përgjitha pozicionet. Dhe tani une shkova vetë kundër gjithëve. Mu desh shumë punë. Dhe si a dole? Mu desh shumë punë, vetëm me punë dhe asë gjë tjetër. Mu nuk me intereson se a është Shqiptara, a është Maqedona, apo përkatësi etnike, apo fetare. Mu me intereson njëri i cili punon dhe me bje projekte. Dhe ata kuptuan që mua më duhet vetëm njëri të cili punon. Nuk duhet dalime të bëjnë përkatësi etnike, apo fetare. Mu duhet njëri i përgjeshëm i cili do punon për të mirë në qytetarët e qytetit Shkupit. Dhe me punë, me projektet të cilët i kemi realizuar gjatë këtive periude, kam të reguar se i kam rikëthyër të gjitha të krye shefat që të punojnë për interesen e qytetit Shkupit.
Dhe unë mendoj se kjo është dëshmia më e mirë, puna e bën dallimin dhe ju e dëshmuat këtë më së miri vetëm me punë. Do ndërlidhem në atë që ndërmarrja publike parçe dhe gjelbrime, keni kompetenca që të kryeni punimet për të ngritur parçe gjelbrime në bulevardin e në bulevardet e qytetit. Mirë, po ju vullnetarisht keni punuar shumë dhe gati në gjitha komunat ku janë të banuara kryesisht nga shqiptarët. Këtë e keni bërë nga dëshira juaj, ma merr mendja sigurisht. Unë e kam cek disa herë dhe do e cek prapë. Qyteti Shkupit është një, nuk mund dalon nga ana tjetër e Vardarit dhe tjetër të pjesë e Vardarit. Edhe të ne... Kuja që dërim më herët ka daluar, duhet të pranojmë, sidomos kur jemi të gjelbrimet, ka pas një dalim shumë të madhë. Fatkecisht është e vërtet, unë nuk po nisem të shkoj një sori pak ma lartë në ndërmare, dhe të vitet e fundit të drejtorit më pashë. Letë më të regonë dikush të cilin park ka rekonstruu ose ka ngrinë dhe një hapsir të rejtë të gjelbrimit në pjesën tonë. Vetën një në të më të regonë. Dhe unë i kisha... Nuk besoj që mund të gjejmë. Unë i kisha argumentin nga vetë, kisha faktën nga vetë. Në komunën e Qajirit jetojnë 70.000 banorë. Dhe ata janë taksa paguas në këtë qytet. Edhe unë, edhe ju, edhe gjithë që banojnë në qytetin e Shkupit, paguajnë tatim dhe taks në qytetin e Shkupit. Edhe familjet e komunës e Qajirit meritojnë të kenë një park të bukur, apo jo? Jo, vetëm. Kenë lullet, të kenë gjelbrime. Dhe unë kam punuar fuqimisht që atë disbalans që është kriju 10 vitet e fundit, të amortizoj. Nuk kam bë asë gjë ma shumë që të thojnë dikush që ka punu në pjesën e Shqiptarve e jo të Maqedonas. Në asë një mënyrë nuk kam bë dalim etnike. Qyteti Shkupit, për mua është qyteti Shkupit. Është një, realisht. Duhet të kenë të mirë të gjithë, po nuk mundet dhe të në pjesa e tjetër të ketë, kënena më s'ketë asë një hapsir të rejëgjëpjit. Jo, pëse unë jam shqiptar. Fatmirësisht, edhe publikisht duhet të cekë se kryetari qyteti Shkupit, në asë një moment, Zoti Shilegov nuk ka hezituar të përkra gjitha projektet të cilet unë i kam dorëzuar në qytetin e Shkupit. Në asë një moment nuk më ka thënë që pse ti investon në Qajër. Kjo është një gjë pozitive që përshë dhe gjojmë nga ju. Është njëri kosmopolit. Dhe unë nuk kam shku në baza etnike, kam shku në baza projekteve, në baza të dhënave të cilat kam pas statistikat që i kemi pas atje. Dhe i kam tregu në komunën e aerodromit, qendrë, në Gjorqë, në Karposh, sa është investu dhe vitet e fundit dhe sa është investu në komunën e Qajirit. Dhe i kam të reguar me fakte. Para faktet, edhe a i zinë të shartë të thetë, mirë po, realisht, publikisht du të falendroj se asë një herë nuk ka hezituar që shdo projekt që ne kemi përpëllua si ndërmarja, të na përkra dhe të jep leje për ndërtimin ati projekt. Kjo është një gjë vërtet shumë pozitive që ndëgjojmë, e falëndrojmë edhe ne, do me thëmë publikisht. Keni deklaruar në disa intervista se do të arini rekordin e parë në historinë në ndërmarjen publike, parqe dhe gjelbrime, që do të keni hapsira të rekonstruimi dhe ngritjet e hapsirave të gjelbrta, me hapsir prej 100.000 metra katror nëse në gabojmë. Përsa ku me ndoni se do të arini këtë gjë dhe ku, nga ku do të filoni, ku, a keni planë ndoshta se ku do të ngrini parqe të reja, ne atë rekord e thyem. E keni thy? 2018-ën arritëm që ta dyfijoj 100.000, u bërë 130.000. Tani, këtë vit, do arrim afër 100.000. Mirë po, do bojmë pak konglomerat të projekteve. Do ndryshojmë pak qasën, që do e them për spari herë. Tani, kemi do pjesë të qyteteve të cilat janë të shëndruara si deponi, të shëndruara, për shembul, te ura e Gocë Delçevit. Kashi urës është një pjesë tretuarit, i cili ri ashtu i shumë tuar. Ka shumë rrugë ose të semaforat e mavrojë. Ati ajo pjesë a ri ashtu i shumë tuar për ndërtuar i. Ka shumë pjesë të qytetit të cilat janë në qender, mirë për janë të përregulluara. Dhe tani fokusin dhe ndrojmë pak, pra ta të thëmë dhe do arim dhe 100.000 të rekonstruojë, mirë po do punojme dësa projekte në mikrolokacione në qytetit Shkupit, të cilat vetëm më janë në fazën e përpëllimit, besoj që deri në fund vitit vetëm do e kemi një pilot projekt të realizuar
në këtë sferë. Shpresojmë që t'i arrini qëllimit. Ajo që mua më ka tërhequr vëmendjen ka qenë po ashtu një deklaratë që ne keni dhënë fiks para një viti, edhe një muaj bëhem fiks një vit, ku keni përmendur një leximore të hapur, meqense keni debatuar së bashku me studentët e Unionit, që të realizonin një leximore të hapur në mes të parkut të Çajrit, por kjo nuk u realizua. Do të realizohet ndoshta këtë vit, meqense brenda këtij viti nuk është se u realizua, nuk është se e pam këtë leximore me libra. Ishte një ide shumë e bukur, mua personalisht më pëlqeu shumë, por ja që nuk arritëm që ta shohim. Ajo është një projekt shumë i ri. Edhe ne filluam projektin. Është vendos bazamentin komunit në parkun. Po pse nuk u realizua? Modifikojmë. Tani unë s'du vetëm ta baj një punë si përfasore. Asnjëherë në jetën time s'kam bërë punë vetëm për sy e faqe. O do e bëj mirë, o do pres një vit, mirë po do e bëj mirë për që ta shfrytëzojnë studentët. Si ide shumë interesante, po a mendoni që do të funksionojë në parkun e Çajirit, sepse ishte ideja që të ketë librat, mund të marrin të lexojnë, a mendoni se do të funksionojë? Nuk e di, ndoshta është çështja e librave. A mendoni se do të qëndrojnë aty librat? Do bëjni komparim lidhe me këta. Kur fillova të bëj parkun e Dijon, të gjithë ishin skeptik. Dhe erdhen më thonë, si be drejtori investon atje? Tash, pse, të mos e bëj? Para shtoj pyte sigur, pse mos të investoj? Po dhe e prishin, po dhe e vjedhin, po dhe e bëjnë këta, po dhe e bëjnë atë. Tash, unë dhe e provoj. Unë dhe e investoj. Edhe jam i sigurt që do e ruajnë më mirë se në anën tjetër. Edhe po në ndërparqet më të para që i kam ndreq në komunën e Çajirit është parku në Dijon. Besoni ose jo me llogën e natës. Besoni ajo, për momentin është parku më i mirë i ruajtur në qytetin e Shkupit. Kjo është dëshmia të cilën duhet të bukurën natyrën e do secili. Dhe ata të cilët jetojnë atje e ruajnë më mirë se ne. Dhe më shpresoj të ndodhë kështu në të gjitha parqet në të cilat ju do të investoni. Fatkeqësisht nuk është bashkë ashtu, mirë po, balla paqojme me sfide të ndryshme. Por ja që të mundohemi të pak të t'i vedisojmë në përmjet bisedave të cilat i realizojmë, pse jo? Edhe kjo leximore, të cilën ju e flitni, të cilën rrjedhi si propozim i Unionit Studentave, nuk ishte ideja ime, është ideja e tyre, mirë po mund përqe shumë. Një ide vërtet. Dhe ne filluam të ndërtojmë, filluam, kemi vendos atje bazamentin, mirë po, gjatë punimeve, erdhen disa propozime tjera, të cilat mua më pëlqen më shumë. Ishin më praktike. Këta të cilëm ne filluam, nuk më duke që shumë praktike, se është pak si në hapsirë të hapur, dhe librat nuk janë të siguruara mirë, dhe për atë arsye stopova pak punën atje, për modifikim. Mirë po, asë njëherë nuk kam thonë që nuk do bëhë. Qeni sigur që do bëhë, mirë po, do bëhët ashtu si ka hije. Për atë arsye, më mirë të presim pak. Ose bëhet mirë, ose s'bëhet fare. Klutëm. Okej, më pëlqen kjo moto. Moto shumë e mirë. Jeni baba i tre fëmijëve, ndoshta kjo ndjesi që jeni baba, ju ka lidhë dhe shumë me fëmijë, me qenë se shumicën e aktiviteteve të cilat ju i realizoni, ju shohim që jeni pranë fëmijëve, fëmijëve të vegjël, fëmijëve me aftësit kufizuara. Dregoni, qëfar aktivitete kryesisht realizoni me fëmijët, qëfar ideja kanë ata, si presin ato që ju i transmitonit informacionet të cilat ju i ajepni në lidhje me lullet, mbjellin e lulleve, fidaneve, gjelbrimet, e kështu me radhë. Aktivitetet me fëmijë i filloa që ishtë fillim. Jo rasisht, nuk ishte asë gjërasisht. Gjithë shka punonin më një preventivë. Kur me nduam thellë, vizitor më të mëdhej të parqeve janë fëmijët. Fëmijët, realisht. Për rindrit me fëmijët. Dhe tani fëmija nuk din. A i shkon të aprish lullën, të aprish parkun, sa i nuk din se që bënë. Dhe për atë arsye, ne vendosëm që të kemi vizita të kategorive dryshme të fëmijëve. Mirë po, vizitat ishin edukative. Nuk ishin vetëm vizita të rastit, ose vizita vetëm për fotografi. Vizitet ishin me qëllim edukativ. Gjdo vizit e gjdo fëmije që ka qenë në prezent në dërmbarën publike parqe dhe gjelbrim, në ndërku përshojmë disa fotografi shumë të bukra. Shikoni, ati kemi prezentim. E kjo më intereson, dhe më thënë, qëfar loj prezentime është realizohen në fëmijet? Këtu jemi në zyret e ne dhe prezentojmë gjithë shka që ka punon në dërmarja publike parë që gjëpërë. Dhe sa fëmijet janë të interesuar, besoj që shumë? Te jetë masë. Janë të interesuar, mirë po, shikoni sa urë të rinë.
Më të gjithë, ndëgjojnë se qëka flasim ne. I, është interesant, se ne përveç prezentimeve që bëjmë, i tregojmë edhe punën praktike të cilën punojmë ne. Më thoj, marim fëmiti, që imë të lulishtja, i tregojmë si mbjellet lulja. Në basë mbjelleve të luljave në përsaksia të vogla, të gjitha lullet që veti kanë mbjell, ne i dhurojmë atë njëri. Dhe dhe me vëmendje, ata i marin në shtëpi dhe kujdesen për të regojnë edhe mësuse që i uisin, i ruajnë. Në mënyra, në forma edukative, duhet të regojmë se duhet të ruhet ambienti jetësor. Mendoj se kjo është mosha ideale për t'ju treguar dhe për t'ja transmituar atë se duhet të vedisohen edhe fëmijët. Ne prindrit jemi ata të cilët duhet jemi shembulli, por ja që edhe aktivitetet e tila janë diçka shumë e bukur. Kjo është edhe qëllimi parimor, jo. Po sa mendoni se këta fëmijët në vendin ton janë të vedishëm se duhet ruhet ambienti, sa janë të kujdesshëm? Ajo është fëmijë. Sa e keni vrejt ju? Ajo është fëmijë, nuk din se kur del në parka duhet ruhet a nuk duhet ruhet. Shumë është më rëndësi, ne si prindër, se si e transmetojmë edukatën. Ju japë modelin e duhur atyre. Të lutëm, edukatën të ata. Unë fatkeqësisht, fëmijët e mi kumësojnë, fatkeqësisht mund të mbeturinat në park janë evident. Fatkeqësisht. Me keqarja, thëmë, mirë po shte vërtet. Jo rastisht kam bërë edhe disa kampanja ku vetë kam shku kam pastruar. Vërtet kam pastruar. Mirë po gjdo, në gjdo kampanjë që kam shkuar unë, kam marë qëllëmisht edhe fëmijët e mi. Djalin dhe vajzën, pasi ato janë ma të mëdhoj, edhe i kam marë dhe bashkarisht kemi pastruar gjdo kampanjë dhe gjdo aktivitet që kemi pasur për pastrimin e parqeve, sidomos në paraborat e shkollave. Nuk është e rastisht me ajo që ne kemi zgjedhur borat e qerdhave apo shkollave. Kemi dashur të çojmë një mesazh edhe deri te prindrit, po mirë, po edhe deri te stafi i shkollës, edhe deri te të gjithë që janë përgjithë për atë park. Që duhet të ruhet pasi që fëmijët tanë vizitojnë atë park. Dhe nuk është e hijshme, po nuk është e shëndetshme që ai park tjetë me kretë gjithë me mbeturinë. Edhe nuk kanë qenë kampanjët të rasishme. Ata të cilën ne kemi pa me bekeqarja, ata të cilën e kam pa në për shkollat, e për qerdhet, është mizeri. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht është ashtu, edhe më pajtojnë plotësisht me juve. Gjithashtu, do t'ju kthejmë edhe njëherë para dy vitesh, në momentin kur ju keni marrë postin e drejtorit në ndërmarrjen publike Parqe dhe Gjelbrime, treguat se fillimisht keni pasur problem me stafin, më tregoni tani pas dy vitesh, e keni kryuar ndoshtë atë staf të përbashkët i cili ju mbështet, i cili është po aq ambicios sa edhe ju në realizimin e këtyre aktiviteteve, dhe ndoshtë edhe ata me vetë dëshirë japin ide, shembull të realizoni diçka të bukur. Shiko, ajo është ndërmarrja publike, kronologisht du të tregoj një punë. Ne nuk kemi buxhet tonë. Dhe jemi të nëvarën 100% prej qytetit Shkupit. Dhe atje je si krye familjar. I 650 punëtorë. Dhe duhet i menaxhosh gjitha punët, një nga një. Ti duhesh të jesh krye familjar i gjithve. Duhesh të mendosh për pagat. Duhesh të mendosh për gjitha harxhime që i ki ndërmarrjen publike. Kretë këto punë janë për përditshmëri e luftë për ekzistencë. Unë prashëgova në ndërmarrje që cila ishte në minus, edhe me paga, edhe me të ardhurat. Edhe tani me punë shumë, me mbledhjet një pasnjëshme, i tregova gjithve se unë nuk kam marrë drejtor për postën. Unë, kur shkova drejtor, isha këshilltar shtetëror në Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale. Nëse e kisha për veti, 100 herë më mirë isha atje ku isha. Nëse ka mërë përgjësi për të punuar për të mirën e qytetarëve të Shkupit, o dhe më përcjelni në punën time, o dhe shkurin e shpi, bashkë me mu. Nuk ka mërë unë të shfrizoj privilegjit e drejtorit. Në asë një mënyrë. Unë sot asaj dit e më nxjesin e ha me punëtorit. Nuk jam i kategorisë... Këtë regon dështë atë tjeshtë cintë uaj si personë si karakter. Mirë pa, ata e kuptun se unë nuk kam marrë drejtor për të shfrizu postën e drejtorit. Po kam marrë për të punuar për të mirën e qytetarëve që të Shkupit. Dhe atë dëshmoa me punë. Dhe atë dëshmoa që për dy vitet e fundit ne rritëm punën për 100%. Kështu që dhe ata e dinë. Unë mund të jem shumë shok, shumë kooperativ. Mirë për kur tjetë puna për punë,
nuk toleroj, po më edhe vllau jem ty. Okej. Po çfarë planifikoni deri në fund të këtij viti? Cilat janë projektet e ardhshme të cilat mendoni të realizoni deri në fund vit? Për momentin kemi projekte që punojmë permanent. Je kemi projektin të Karadak Mahalla, bulevarin anësh dhe të mesmet. Për kemi në fush të pa një projekt që është afër 10.000 metra katror. Po të drejdoj projekte të cilët jemi duke punuar. Kemi një projekt në Gjorqe Petrov të jemi të punu dhe tani do fillojmë edhe një projekt në komunën e Karposht. Janë projekte permanente të cilën bëhet. Përveç ngritjes hapësirave të reja të gjelbrimit, ne jemi përgjegjës edhe për mbimbajtje. Tani prej nëntori, prej fillimit nëntori fillon edhe mbjellja e fidanëve të reja në qytetin Shkupit. Janë afër 3.000 fidanë të cilën do mbjellen. Është një projekt mega të cilën do punojmë për momentin me duke bëhë fazën përgatitore. Besoj sa të fillon koha a fati i mbjeles, prej një nëntorit vetëm do e fillojnë këtë projekt. Okej, do ndërlidhem shkurtimisht edhe tek festivali i luleve, një festival interesant, i cili ka tërhequr vëmendjen e të gjithve. Qfar, do më thënë, më saktësisht organizon dhe realizon këtë festival? Cili është mesajë që mundojnë ta përcjellin në përmjet të këti festivali të luleve? Shikone, unë besoj që edhe ju nuk keni ndëgjuar për këtë festival më parë. Jo, them realisht jo, nuk kam dëgju. Sinqerisht, nuk kam ditë që ekziston në një festival i luleve në qytetin e Shkupit. Jo rastësisht, du të falemndëroj dhe opinionin, mediat e cilat u sensibilizuan dhe në një mënyrë, ose mënyra parimore, qëllimi parimor i ati festivali është sensibilizimi i opinionit të gjërë, për ruajtjen e ambientit jetësor. Një mesaj i thjesht dhe një mënyrë shumë mirë për ta promovuar. Shumë i thjesht, mirë, po kemi pas afër 10.000 vizitorat e të. Për një dit, tani 10.000 vizitor në një festival të lullës, me familje, me fëmi, kur të shojnë se gjithë shka është e bukër, ke lullë, asë gjithë tjetër nuk ndodhë atje, por si është e kjartë. Shumë e kjartë, më e kjartë se ka që zbëhet. Dhe mund të paramendoni, prej një festivalit që nuk e kanë di që egziston, dhe që në pak ka qenë festival si tradit, mirë po nuk e kemi dit që egziston të realisht. Unë kam qenë një ndër ato që nuk e kemi dit që egziston. Tani, si vjetë, kemi pas rekord të njerët të cilët e kanë vizituar festival. Për një dit, festivali ka qenë dy ditorë, mirë po ditën e parë kemi pas mbi 10.000 njerët të cilët e kanë vizituar festivalit. Prej atyre, 50% e njerëzve të kishtë, është ngulitur vedia që duhet të ruhet ambijetin dhe jetësor, ne kemi arri qëllimi. Po, me ndonin ndoshta viteve në vim, të realizoni edhe ndonjë program në kuadër të këti festivali që ta begatoni edhe më tej për ta pasuroni? Festivali ka program të begatuar, ka festival të lojave, ka festival të këngëve, fëmijit. Qëllimi parimorë është prej ne të intervenojmë dhe të prevenojmë në më të vegjëlit. Jo rastisht potencoj disa herë se ata janë vizitorët më të shpesht të parëshme. Më të shpesht. Dhe qëllimisht e bëjmë gjitha punë të i bëjmë qëllim. As një projekt dhe as një paraqitje nuk ka qenë pa qëllim. Ngulitja në trunë në fëmijëve se duhet të ruhet ambient jetësor. Se s'duhet mbeturinat të hudhën në tokë. S'duhet mbeturinat të hudhën në parkë. Unë e shote fëmijët e mi. Janë vedisu se as njëherë ato që hajnë se drejnë, nuk e hudhin ba në... Për kundra dhe nëse shojnë dikën, dhe një fëmi që hudhin, a i shkën dhe i thotë, e fëmi i kështë 7 vjetë, 8 vjetë, që e hudhët në to? Po, ndërlidhe misërisht të ka jo se gjithë prindrit të cilët po në ndjekim vërtit, duhet njëherë mirë të vedisohen dhe të japi një model të mirë për gjithë fëmijet, me qenë se nuk thonë kotë, mos më trego qëfar të bëj, por bëjet ti atë që unë të bëjt njëjtë, në me thënë të përcil hapat e tu, kështu që një apel për gjithë prindrit të cilët po në ndjekim vërtit, duhet më të vedisohemi, nëse duham që tjetojmë në ambient pastër. Shumë mirë, falemderi. Një ditë, pasi që shpesh përdor bicikletën, pas orarit punës, edhe e marrë dhe djani, edhe vajzën njerë, edhe një ditë normal, se unë jetojnë qajrë, dhe duke e curë me bicikletë, unë nalë me një park.
Edhe filluam të pastroj. Disa beturina, dhe ishte një levore bananës të cila e kishin hudhë, dhe ishin disa njerëz ulur atje në ulset. Dhe ata e shojnë fëmijën tim, mirë po nuk më shojnë mu, se unë isha pak më lartë. Dhe duke ju afruar une, edhe tani ato më njojnë, din si sigurisht. Dhe unë djenë keqë, edhe e pashë unë djenë keqë. Edhe, po ti ta qenë ke drejtori, tash po, edhe, i vjen qudi kur unë po mu me djallin duke më ledhë beturinat prej parkut. Dhe nga ndërgjegja, u qumë në dhe ata. U qumë në bashkë me mu e pasruan parkut. Kështë që apeli ishte shumë i mirë. Sidomos banor të cilët jetojnë rreth atij parku, sidomos të parqet e reja të cilët janë bërë. Që pastaj mos ta ankohemi me mjedisin, me gjëra të tjera, meqense ndryshimi fillon nga ne do të jemi ata të cilët do e ruajmë ambientin ku jetojmë. Për vete e kanë, për familjen e vet, për fëmijët e vet. Sa ajo do jetë, unë si drejtor mund të jem 2 vite, 4 vite, 6 vite, mund të shkoj. Mirë po, ai park i cili është ngrit në atë hapësirë, ajo do jetë për gjithmonë. Përparësia më e madhe e çdo parku që është ndërtu, sidomos në Çajër, është se ndërmarrja publike, është ardhjane apo nuk është drejtor, është e obliguar të mbijmbajë atë. Mirë po, nëse shkatrohet nga vetë banor, edhe punëtor të cilën e mbijmbajnë, do e shohin ashtu shkatrum dhe do thonë, "Abe, e kanë prish këto dhe ne do janë drejtë." Është filozofi. Ashtu është. Edhe te ne punëtorët, kur e shohin të mirë, kanë vullnet dhe lanë punojnë alë më shumë. Për atë arsye është apeli shumë i mirë juaj, të cilën e dhatë ndaj prindërve, ose ndaj qytetarëve që kanë hapësirë. Dhe të në ndikin, sigurisht. Pasi që edhe punëtorët, ku shohin mirë, kanë vullnet të punojnë më shumë. Punojnë, ashtu është. Po, përmendë disa herë fëmijët tuaj, më tregoni me qenë se ne folëm shumë për pun, angazhime, sa ankohen bashkëshortja dhe fëmijët kundrejteje, sa mungon familje, sa mungon të kata, a ankohen shpesh ndështëta? Abe, është normal, tani unë ora 6, alës kam shku në shpe, sidomos... Edhe ne i përshëndesim nga ekrani familjen tuaj. Kam hapsirë kohore, sidomos mëngjes. Se ne qëmi herët, dora 7, se ata shkojnë shkollë. Përgatitjet rutinë, bësh gati. Është rutinë dhe ajo e kam një vajzë të vogël që është 2 vjeqare dhe ajo sa të pozgjohet nga gjumi vjen të unë dhe une deshte duhet të qojnë me të. Kështë që kam një orë hapsirë me një kushtun mëngjes, mundohem maksimalisht të shfrytëzoj kohën me të, e organizoj kohën, kam kohë edhe për të, edhe për punën, kështë që aj që donë, mund të organizohen për gjithë shka. Pa titër. Për në fund edhe një rekomandim tuaj, në disa këshillat pjeshta për gjithë ata të cilët më në ndjekin, qëpar do të shtoje për në fund? Një mesaj të fundit, pëse jo? Këtë vit kemi pas problem me ujtjën e parqe. Shiko, parqet kanë periudhë kohore kur ujtën, në mëngjes të mbrëmje. Dhe qytetarët, jam i bindur që nuk e kanë bërë qëllimisht. Mirë për në shumicën e rasteve, kanë kyqë sistemin e ujtjes vetë, në të gjitha parqet. Mirë për brenda ditës nëse ajo nuk i ndihmon parkut, vete me djekë parkut. Ose në kanë bërë problem disa raste kur kanë shluar ujnë edhe kanë prisht ndryqimin e qytetarëve atë mërinë. Dhe ta në vinë qytetarë të ankohen se nuk kemi ndryqim. Për ujnë dhe të në ndryshoni... Po nuk e din që e kam bërë vetat. A ma ta vetë e kam bërë. Problematikë. Dhe gjdo jari kam apeluar dhe i apeloj që mos të kyqin sistemit e ujtjes vetë. Ka procedur dhe ka njëri në se cilin partë të cilë është ju autorizum për të bërë atë punë. Ata mendojnë se kër është vapë, kër është temperaturat e larta, se nëse kyqin sistemin vetë, do e ruajnë barë, do e ruajnë. Jo, nuk është e vërtet. Kjo është e gabuar, me qenë se e bojnë të kundër të nësigurisht me këtë vëprim. Shiko, qëllimi është i mirë, është fisnik ndaj i tyre. Mirë po, neve si ndërmarje në bojnë problem, në minë bajten. Kështë që apeli, si do mos për vitin e arshëm, mos të kyqin sistemet vetë, pasi që në gjdo park, ne kemi njëri speciali cili është e autorizum për të bërat punë.
shpresoj që mesazhi ka kaluar deri tek të gjithë ata të cilët po na ndjekin dhe mos ta përsërisin me këtë gjë. Mos të bëjmë probleme vet. Zotri Ardian, ishte kënaqësi e madhe që ishit sot pjesë pasdites, e zbukuruat studion ton. Ju falenderoj edhe një herë shumë për prezencën dhe shpresojmë të takohemi në biseda të radhës ku do të na flisni për projektet tuaja të ardhshme. Ju falenderoj edhe një herë që ndatë kohë. Krahas gjithë angazhimeve të cilat i keni. Faleminderit, kënaqësi është ime. Faleminderit shumë. Miqdashur, këtu e përmbyllim bisedën me drejtorin e ndërmarrjes publike Parçe dhe Gjelbrime, Ardian Muça, ndërsa tani kalojmë për të ndjekur pak minuta marketing dhe rikthehemi sërish në studio për të vazhduar bisedën me pjesën e dytë të emisionit ton. Na ndiqni dhe qëndroni me ne.